U takuan pas më shumë se 2 dekadash, por tash në një situatë krejtësisht tjetër. Ish gardiania Nadica Cepkenović erdhi të hënën në gjykatore krah të mbijetuarave të torturës në burgun e Lipjanit në akuzat për maltretimin e tyre. Në seancën fillestare, e akuzuara për dhunë ndaj të burgosurave politike dha se nuk ndihet fare fajtore. Nuk jam fajtore. Deklarimin rreth fajësisë e bëri pasi dëgjoi një nga një akuzat me të cilat ngarkohet. Duke vepruar me dashje dhe duke shkelur rregullat e të drejtës ndërkombëtare gjatë konfliktit të armatosur, përkatësisht gjatë kohës së luftës, gjatë gjithë kësaj periudhe kohore, në mënyrë sistematike i kishin maltretuar të burgosurat shqiptare, duke i torturuar në mënyrë njerëzore me mjete të ndryshme si shkop gome deri në alivanosje, duke u shkaktuar lëndime trupore. Grushtet e shelmat në drejtim të burgosurave thuhet se i lanë ato me pasoja. Pas këtyre rajeve, kishin pasur dhimbje të mëdha në gjithë trupin. I kanë kanosur seriozisht për jetë e si pasojë e kësaj edhe rajeve të vazhdueshme, kanë pësuar gjendje ankthi dhe frikë, është cënuar rënd dinjiteti njerëzor. Më së shumti dhunë ishte ushtruar ndaj Zahrie Podrimçakut, me që qëndroi më së gjati në burg. Tash, edhe pse kanë kaluar vite të tëra, ajo thotë se harron kurrë rast. Kem ka qenë podrom, ka qenë dhomë podrom me mjete, lloj makina ndryshme, edhe më ka thonë, kjo është veni, ku kemi gri shqiptar, edhe ti në përshtu makina sot kime dhe përtu, edhe më ka gjresh, që shumë ka bonona, e ka qitë fotografin, e ashtë më thaqit, në tokë, edhe më kanë torturu, sa kanë mund, deri sa s'ka mujt mi përbalu, është mundu me mështi me shkel fotografinë e Shimtaqit, edhe nuk e kom shkel, në fund i kom thonë, nëzirë revolën në vranë, se nuk e shkeli se është dhoja. Hiq më mirë nuk ishin shpëtuar as të burgosura tjera, të cilat atë kohë druanin se do të delnin gjallë nga qelia. Ka shtime bë punë që as mashkullt s'u bojnë, duhet mi bëj femrat. Janë mundu me të friksu në format ka më të ndryshme. Na 24 orë kemi qenë në pritje si gjuetare që gjuan gjohën. Ne nuk e kemi ditë kur hapët dera dhe cila prej neve do të përfundan në vrasje. Akt akuza ndaj Nadica Cepkenovićit u ngret më 16 janar të 2026-s. Ky është gjykimi i parë që një femër akuzohet për krime lufte.